unë jam Andri Ferati, 16 vjeç dhe isha një nga pjesëmarrësit e workshopit Ponder. Këtu së bashku me mentorët më të mirë, me një grup të angazhuar dhe të përgjegjshëm, kaluam një eksperiencë fantastike. Së bashku arritëm qëllimet e përbashkëta të gjithë workshopit. Do doja që kjo eksperiencë vazhdonte gjatë, por me sa duket nuk mundemi ta vazhdojmë. Megjithatë, do të jetë një përvojë e cila do të mbetet gjatë në memorien time.